Cristi de NG. Viene NG, stop knock the pot. Haide! Si e? Opa, se në ra. Ska problem. Si e? Ja, ndolli një sen se një sen e ka titullin e lekonga. Një sen, kush e ka vendosur titullin një sen? Kemi vendosur ne në studio, kur është shkruajt teksti dhe... Pse të mos ta lajmë një sen, se gjithë e bojnë nga një sen. Ti a ke bën një sen sot? Po e bash kjo shpeja, ka ke bën një sen. Po gjithë kemi bën një sen, gjithë bëjmë një sen. Qa sanit ke bën ti? Po një që unë e bëj, dalë këtu fare flasë para njerëzve, ti qa seni ke bën? Edhe unë bëna sanin pra, sanin që bëjnë krejt e bëna. Tani këtë, bëra senin që bëjnë krejt. Jo, që bëjnë krejt me shprej, flasë, me ndxu. Me ndxu. Jo se ka qenë një sen tjetër. Jo, jo. Tani ma shpjegoj pas si erdhi kënga, se bashkëpunimet nuk janë as erdhi të thjeshta. Ideja kujt ishte si... Kënga është e Gocës, që këndon në klip e Kristit. Dhe unë dhe Duli jemi të ftuar në këtë bashkëpunim dhe rezultovi mjafti sukses, që më unë erdha pas një pauze, se kisha një vjetë pak që kisha pauzun muzikë dhe u rikthym me këtë bashkëpunim, e pam që ishte një material fantastik realizuar nga Mari Glemboja dhe tekstin nga 52 Oni dhe pëse më të realizoshim, do më thanë, diçka e pëlqyshme, diçka e mirë është me vlerë për gjithë kënë. Normalisht, projekti ishte realizu në DNA-n time bashkë me Mari Glemboja. Goca ishte e gashme që ta investonë dhe ma tepër dhe e nëzorëm dhe sot është këtu ku është 8 ditë, 450.000 ditë kemi këtë ka ditë. Po, kur ke shikushmëri jo të bleme, besë që du t'je shiknashur të rrinë. A të se dimë, e thëti. Jo, unë e them me siguri, do me thënë atë që i them nuk zdenë për para në një emision. Normalisht të shikot, është kajsi. Tani, sa vjetë që jeni të trekë? Unë me muzikë merem që në moshën 16 vjeqare, që bjën që 17 vjeqë, po unë kam pauzu, po gjdo kongë realisht që i kam realizu, ka rezultu pak e sukseshme, gjdo kongë është një milion klikime. Ti bën këngë dhe për tjerët? Jo, zbaj kongë, gjdo kongë që i kam realizu unë, faktikisht ka një periullë kohë që i kam marrë me bashkëpunime, kam një kongë me Shpat Kasapin dhe Barbona Dinin, kam një tjetër Bella që ka rrëth 5 milion klikime. Kjo Bella është me një... Ratin edhe 52 Oni. 52 Oni, po. Po, me ratin, po, e kam parë. Sështë da jo ka e së shumë. Dhe përgjësish, zjedhë këtatë të cilët... Realisht ka ndollë që ditërish në studio, nuk është se gjithmonë kam dashë bashkëpunime. Po tani do gjyroj një klip vetëm se edhe njerëzit po më shuin pa fond që ku je dil vete mjerëz shumë bashkëpunime. Pse dhe te kënga prisë dhe të zbinin më shumë në sy ata, këndoni më shumë. Kam dalë ku kam qenë moj ri. Tani që e plakur dhe... Tani u plakme, kur isha adoleshet, por... Edhe bashkëpunimet është diçka e mirë, realisht, nuk është se nëse ka një kongë bukur, pëse jo. Tani, këngëtarët që ke bashkëpunuar janë këngëtarët të tipit Shpati. Gjithmonë është ndërthurje... Marseli ke bërë këngë. Kam po një këngë në Marseli. Rati. Me Ratin. Pra, dhe më dhenë, me këngëtarët cilët janë të muzikës... Një gjo, e di pse kjo, sepse të folim realisht, këto këngë kanë... Ti e di që këta kanë klikime? Jo, nuk është kjo. Para 2-3 viteve, sepse kënga me Marcelin ka rrëth 3 vite ca që i ka dalë për shamë. Marcelin atë kohë ishte shumë i sukseshe, më unë nuk isha shumë i njohur, folim drejtën, dhe më thanë. Dhe në atë kohë ishte që nuk ishte vend që nuk unë një gjote pak të lava. Dhe më thanë, folim edhe ishte ajo mania që do bëjmë, dhe të ketë gjdo kënga ketë ka pak të lava, dhe më thanë, s'po përmene emra, apo shdo artist të kemi qarë, dhe më thanë që kishte tila, dhe normalisht ishte në mod, nuk është ishte... Ishte në trend, Nështëta, Bella ishte diçka ishte një gjetje, sepse kongë si Bella vinë rralë, edhe ajo Bella sot ka 2 vite ca që ka dalë dhe vazhdojnë mërë 10.000 klikime në ditë, dhe nuk është se i mërë shdo kongë 10.000 klikime në ditë pas 2 viteve ca, dhe më thonë vazhdojnë ecë akoma, dhe nuk ka venë po thujë që që është një ajo kongë. Ti ke më shumë të dhëna dhe si menager, kam përshtypjen, se sa thjeshtë, dhe më thonë, menagjon, ndërku menagjon dhe Iva Alikon. Unë së menagjë Iva Alikon, Allah. Se jemi përgëju pa këto të emision në jotë, unë realizoj Shkodra Fest. Për ti, do flasë, mos të digja, flasë mje për këtët vërë. Po jo, unë nuk e menagjë Iva Ligon. Po pëse më ka shkruar mu që menagjën Iva? Kusht ka shkruar i të vërë? Këtu, ja, këtu thot, ti producenti disa këngëtarve dhe është dhe Iva Ligon. Unë jam producenti Shkodra Fest. E këte e di, në më dhe nuk këse veç Shkodra Fest këtë dhe i lidhe me Ivën. Jo i lidhe personale, lidhe profesionale. Unë kam një lidhe misore, shumë të mirë me Ivën, me Gjësigen që ishte këto dhe me... Me Loli Logën. Loli Logën nuk kam shumë lidhje. Se ke eliminuar? Jo, nuk e kam eliminuar. Unë kam lidhje me gjithë artistën Shqipërinë. Më dhanë...
Normalisht... Do të nuk e menaxhon ti Ivan Liga? Jo, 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 absolutisht, është kesh interpretim tani, dhe kesh krim. Më thuj pak për këtë Shkodra Fest. Tani, të nisësh të marrësh guximin, të bësh një event, i cili ti tenton, unë kam parë, del në Facebook, në gjitha ndej, është guxim shumë i madhë. Dhe për më tepër të lokalizuar në një qytet. Pa parkë. Provokacja. Provokacja, të mu. Qa ishe kem? Jo, jo, me jo. E mi presim. Kamo. Vërte, si e bën atë, bravo të qoftë. Është super vështirësi jo burë, se ti merresh me televizion ditë na. A kupton, po... Pse jo, du me thonë, ka pas sukses, po ta staj, edhe këto tipa të vla, zvim me zori, e kupton. Mërë, ta, sigurisht zvim me zori, po të them. Të 10% në top channel në ndalë, top fest, a kupton, që në kam pasu në atë, a kupton, nuk është se skandal, si e thonë. Që që është edhe qik biznes, edhe qik... Okej, nëse ke fitim, si e bën, do flasit direkt a i. Si me ndonë ti. Po pra, nëse arrinë, jo bravo të qofë, nëse arrinë të kesh fitime, jam dhe akordu. Punë 4-5 muaj pa fitim, s'mund të... Po pra, jo thash po se bëm për promovimin e vetës, e kështu që... Pa jore që promovimin e vetës është krat tjetër, bërë. Atere në regull. Sa do që të filloj? Shdo gjo, pa qenë e vogël nuk bëhet e malla, këpëm. Po, pa. Jo, fakti që e ke vendosu Shkodra... Po, sepse vjetë unë e kam bënë Shkodrë. Si mjetë e finalin e mojta këtu në Tiranë. Vitin e tretë unë duhe këthej fare në Tiranë, këpëton, po... Ishe atë fjallën Shkodrë, se ajo e zvoglën. E zvoglën, po. Shkodrë nuk është se s'ka kultura, por që ta zvoglojës. S'ka lidhe kultura. A, këpëton, po. Sepse nëse ndryshon e emrin, i bjen që të rikthesh edhe e prej fillimit, a kupton? Do të ambash atë... Kja është ndoshta, po gjithmonë varet me pritshmërit, a kupton? Se qa sjellë, se problemi është i cilësh 30 produktet mirat kreti në regull, po staj se tjerët janë për mbush, a kupton, është normale, po... Kesh 30 produktet mira... Ecen. Është dhe vend të purka, sa këngëtarët mirë kam, thuj, to... Ja, vend në Shqipëri. Që janë flasë që i kanë nga 1 milion euro, së nësë kanë 1 milion euro në investim atë, po. Kanë nga 1 milion euro investim atë, po. Tofe, sa emra kishte? 10 emra, 12 emra. Gjithë tjerë të ishin... Hajde mbush. Hajde mbush, e kuptonë. Gjithë që kam pasu në edicion të parë, gjithë ishin Tofe së të funit. Se ishte mrava, ishte, si e thënë, marej, Shkodra Fest 1, mrava ishte Tofe së ti. Kur i pash, bam, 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 krejtë. 70% që a kisha pasu. I mire, mbyllit, po flasë që... Këtonë, për mbushje... Se duhet në njerëzit e rinë, po. Për mbushje... Përdore qdo dhe emisionit, qdo dhe televizionit, se... 30 emisionit me që duj bashkë, po. Absolutisht, jo, a dieta jo... A, më do fillojme. Ka problem do fillojme atë? E barova pjetëm. Direkt fleta aji. Po këtë po thëmbra direkt me atë e fillon. Së të lidhët ajo. Ta jetë s'puna këtë plak, urime për kongën. E le muzikën dhe, në një farë mënyrë, është duke. E kam lënë. Finalë, s'ke me finalë. Qa thosë? Thank you.
Ku e bërë atët në Shkodër me TVSH-n? Me ke e bërë emision? Me TVSH-n e kisha. Hajde, gati. Ani, që të marrësh një nismë, se do më dhe përveç pjesës këngëtarit, ti je dhe kryusi dhe producenti një eventi që, edhe pse është lokal, kam bledhur këngëtar, kam bledhur disa këngëtar, kam bledhur personazhe VIP që është Shkodra Festi. Tani, më fort pak për të si. Lokal, lokal se mbon lokal në Shkodrë. Lokal në sensin e që bëhet në Shkodrë, jo në sensin e. Lokal, ti je të përgjithësuar e ke. Përgjithësuar kam pas artist nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia dhe diaspora, 85 këngëtar pjesëmarrës në fazën e parë. Besoj nuk është janë pak, a kuptoj. Gatë erdhi ideja për të tentuar. Në një treg që është i vështirë dhe i komplikuar. Është super i vështirë dhe është super i komplikuar sepse duan dhe shumë lekë e herë në radhë parë, që është pjesa kryesore. Po. Por normalisht njeriu kur ka dëshirë për të realizuar diçka dhe për të punuar tepër dhe kur ka këngulje për të arritur sa gjëra, besoj që gjithmonë i arrin. Dhe kjo ka qenë si e kam pas përgjithësi gjithmonë unë kur në fillim kur kam dërguar projektin Bashkinë e Shkodrës, në atë kohë Lorenz Luka kryetar, kam marrë mbështetje më një herëshme dhe kur të ke një dorë nga vetë qendra e qytetit, besoj që fillon mbar, a kupton? Dhe pastaj normalisht me sponsor të ndryshëm, vitin e parë kisha edhe s'po përmend emra se s'ka rëndsi. Është reklam kompani shumë të mëdha që kisha sponsor, realisht ishin gashme dhe investuan dhe ishte një ndihmës e madhe, a kupton? Pastaj është bota e ime që duhet sepse çdo gjë është krijim tari, faktikisht se si vjen çete emisioni, çete ideja, çete realizimi, çete skenari dhe deri në fund. Ke bërë gjitha vet? Gjitha vet. I gjithanshëm. Po si jam del të gjitha vetë? Po, ti je i ri, ke energji, vëlla. Ti s'ke energji? Jo, unë kam mjaftueshëm energji, po përgjithsisht për tilla evente duhen dhe njerëz. Realisht, kur je edhe pak i ri, është një bagazh shumë i madh që mban mbi shpatullë, realisht. Por unë jam munduar sa më tepër që të krijoj diçka sa më të bukur. Dhe gjërat e bukura vijnë dal nga dal. Më dhe në asisen s'ka linë dhe bukur, a kupton? Edhe një fëmijë mund të linë, oj, bukur e shëmtuar dhe os bukurot o prishet kur rritet, a kupton? Ti mendon që po e përmirëson? Normalisht po përmirëson dhe këtë vit kishte një super sukses ku unë në finale që ka marrë në Tiranë, këtë vit në Mosko, biletat janë shqit 4 ditë për para, 1200 biletat që ka hapsirë. E ka fitu 52 oni, njifet për publikun, do është ati nuk e njif, por realisht është një super talent. Edhe vërtet, dhe me thanë, ku shë njëfe dhe vërtet, gjithë shë a ishin sal, pricin mëse fiton të në një artist tjetër. Po pse e thua tjetër? Po tjetër, thoi se përse kështë ndalë që a zana pa lidhe, a kupton? Se nuk e ke shqitur vëtë në parë? Jo, të betohem, nuk kam shqit asë një vend, jo vendin e parë. Po pse si shqitur? Po nuk e shqita se nuk është e mirë që ta shesës. Po ku shi votoj? Është ullje për eventin. Normalisht Shkodra Fest ka hap një televotim që nga fillimi i eventit dhe deri në fund normalisht në publik. Dhe publiku voton si çdo event tjetër dhe normalisht vinë përqinje, çdo artist ka përqinje dhe veta të votave, por normalisht ka qenë dhe një juri e brendshme e stafit që zgjell kanë ndonjë. Sa probleme tu hapën pasi mbarove këtë event me konkurentët? Nuk probleme, asnjë lloj problemi. Nuk tu gangster jemi vetë kur vin fundi publik. Jo. Jo, nuk po them deri te gangster ligu, po bëj çaka, po them nuk erdhi njëri ta ankohet, nuk solli ndonjëra të dashurin. Dëgjoj. Edhe ka ndodhur ajo çao. Edhe ka ndodhur realisht që normalisht për shembull që kur i eliminon këta fazës së parë, kupton, hyn shkruajnë Facebook. Kam me të bëa, kam me të kthyer. Po. Të kam thyer ndonjëherë. Problemi është çfarë kam bën? Të kam thyer ndonjëherë. Jo, valla. Jo, ëh. S'kan shanse. Jo, por se si jemi aq. Si njëri pa njëri. Po normalisht si jemi njëri pa njëri, po. Se pse ka vazhdo atë. Nuk ka shkuar asnjëherë. Kur s'ia bën dikujt me borxh, unë jam mundu dhe mundohem gjithmonë që gjithkujt t'i jap atë që meriton. Unë jam 24. 24 vjeç dhe ke një patent tënde. Po. Dhe që do ta vazhdosh gjatë. Do e vazhdoj realisht sepse shoh që për ditë më tepër unë që tani, domethënë që i bjen që nga tetori fillojnë të merren me festivalin dhe që tani kam kërkesa te këngëtarëve të ndryshëm kur fillon festivali dhe kanë filluar që të prodhojnë këngë për event. Tani prisë vërtet ti nuk ke emra big aty. Ky është qëllimi. Po, dëgjoj. Lancosterin.
qëllimi është lançosh të rituri se jo gjithë kanë lekë që të bëjnë një videoklip. Jo gjithë kanë lekë që të dalin në skenë. Dhe jo gjithë kanë mundësi. Ata paguajnë aty aty. Nuk paguajnë aty. Ata thjesht paguajnë një regjistrim të vogël, është një plotësim formularit, 5000 lekë të reja, domethënë që nuk është është diçka pa lidhje, po, nuk kanë ai kosto. Po, asgjë s'ka. Po, dhe kaç paguajnë. Dhe gjithë çdo gjë domethënë është pagesë stafit, çdo investim, skena, gjithçka domethënë, a kupton? Dhe kjo nuk është pak, a kupton? Për artistët e ju kanë pas këngëtar dhe këngëtare nga The Voice dhe X Factor që janë super të talentuar, super za, kanë pas këngë shumë të mira dhe vërtet janë pëlqyer shumë nga publiku. Domethënë dhe është një hov për këto artistë, a kupton? Domethënë ti dhe fiton se nuk e bën vetëm për të ndihmuar këta. Po tash është logjike se ti nëse bën një emision ose bën diçka bash me fitosh, po normale. Është normale që fitesa është logjike. Ke menduar ndonjëherë që të arrish në nivele spektaklit të madh që ti kesh emra big aty apo e do kështu të vogël me? Unë emra big thirrej, po thirrej në final, a kupton? Normalisht, sepse i thret si përshëndetje. Si mysafir dhe për ndarjen e çmimeve. Është normale që një artist që ka super... Tani për shembull Best Female dhe kishte fituar Iva. Se Iva ka aty kemi një orë. Beke me Ivën ti valla. Se kishim në emision. E di, e kam pa. Kishte fituar Best Female. Kam pa që keni komentu pak, keni diskutu disa herë, ka ndodhë. Se bajmë të kemi diskutu për Shkodra Fest apo jo, po. Jessica që fitoj? Jessica ka qenë edicionin e parë, s'ka qenë këtë edicion. Këtë jo, këtë ishte mysafire. Dhe Jessica është femë, realisht, normalisht që njerëzit e komentojnë shumë, folim drejten, a kupton, po paka shumë në Shqipëri janë shumë të tilë artistë që arrisin dhe unë këtë e gjuj zotësie, vla, sepse të lush me mediat është diçka fantastike dhe Jessica ban këtë gjë dhe bravo i qoftë për mendimin. Po tem. Iva, sikur po kopjon Jessica, pse i dhe çmimi i vesti? Po, kur ça nuk ton për Iva në social media. Kisha të vetme në bjondën në finale prandaj. Ishte vetë, i duaj një bjondë në finale. Dëgjoj. Unë Iven e kam mikë realisht. Jo, po flasë për Iva, nuk... përgjithsisht. Si e ke zgjedhur formulën që mos kesh që të kesh në një farë Dhe por ajo ka marrë çmimin Best Female, domethënë, nuk është se ka marrë një çmim si artiste, ka marrë çmim si femër. A kupton? Edhe Iva realisht është femër e komentuar dhe duke qenë që se këtu ka edhe ai përdor edhe pjesën e marketingut. Pikërisht bravo se je i zgjuar dhe e kupton. Jam. Je. Jam. Duke qenë se Iva realisht komentohet shumë nga portalet, e kupton, dhe mua më intereson që edhe festivali një farë mënyrë të komentohet, a kupton? Dhe normalisht them drejtën, më shumë është komentuar çmimi i Ives. E kupton, Best Female është çmimi i parë që e mori një këngëtar që është kantautor dhe është këngëtar dhe është shumë i talentuar, a kupton? Dhe ky është ndryshimi i madh tani, e kupton? Dhe kështu që në një mënyrë social media bën të vetën. Pikërisht. Kush e prezanton dhe kush e kanë qenë dy motra nga Shkodra, Lisa dhe Miranda, në finale ka qenë dhe Ergus Bam që ai ideali që ka qenë dhe në Big Brother dhe aktori i teatrit. Tani normalisht si ti the promovoj artistët e rinj. Ka pasur një artist që njihen si Labino Trexha. Kush ka qenë tjetër se ai kam harru? Ka pasur. I fton ti, gjen ti apo vin? Normalisht un kam një staf timin që i kontakton përgjithsisht artistet, por ka shumica vin vet. Por dhe disa kontaktohen normalisht. Është logjike, ne na kanë kontaktuar nga Top Fest dikur gjithmonë. E kuptoj. Po që flas ka një reklam marrëdhënia me qytetin e Shkodrës. Un du të, më fal, se ndërpreva. Ka një reklam shumë më të madhe se ne vëlla, se po të kemu një televizion që ka fuqi siç është Vision Plus apo Top Channel apo Klani, e diun se çfarë baj. Pastaj se ku e shpreh unë atë zgjuarsinë time dhe çfarë jam i Zotit baj, a kupton? Çfarë mund të vënë në skenë? Problemi është problemi gjithmonë ke investimi dhe ke reklama, a kupton? Se dihet se çdo gjë me reklam bëhet në Shqipëri sot. Po po atë kudo, jo vetëm Shqipëri. Po po atë kudo, normalisht. Po po atë emër, po po atë vjen tjetri, vjen sponsori, vjen, a kupton? Sepse edhe ai që ti jep lekun, në radhë parë thotë, më fal, ç'do fitoj unë te kjo pjesë, e kupton? Ku do reklamohem, si do reklamohem, si janë, do të thonë çdo gjë e ndërtuar mirë. Ti merr në Shkodër. Ke marrë dhe nga bashkia apo jo? Kam nga bashkia këtë vit kisha dhe Ministrinë e Kulturës mbështetës e cilën e falenderoj. Ke marrë nga Ministria e Kulturës? Sigurisht, po. Do të thënë, ke marrë, pse s'ke menduar që të bësh diçka, le të themi, me njerëzit e qytetit, por ke marrë nga gjithë Shqipëria? Se mu më intereson nga gjithë Shqipëria, valla. Që do të thotë? Më intereson që do të thotë që eventi të hapet sa më tepër. Unë duhet diçka kombëtare, nuk duhet diçka lokale, brenda qytetit. E kuptoj. Edhe mendon që do e vazhdosh gjatë, dhe do kesh sukses në vazhdim. Besoj që po. Dhe ku është hapi i radhës, zmadhimi i radhës? Zmadhimi i radhës është edicioni i tretë, i cili do vi komplet me ndryshe. Që do të thotë? Që do të thotë do jetë me ndryshe, realisht jemi duke realizuar
ca kemi fillu të projektojmë ca skena ku edicionin e parë do mbajnë në Tiranë. Të pjesën e parë të emisionit. Të emisionit, domethënë realizimi që është në skena të mbyllura. Problemi është të realizosh sa më tepër dhe të kesh një media të fuqishme që e transmeton. E kuptoj, kjo është qëllimi final. Media është kryesore. E kuptoj. Tani si e bën ti çfarë ke shkolle ke mbaruar? Unë kam mbaruar gjuletërsi. Gjuletërsi, pra asnjë lidhje fare me as me menaxhmentin, as me muzikën. Si ndan këto dy? Kjo është diçka tjetër se me muzikën. Gjuletërsia pak a shumë, do të thënë, poetike. Është shkrime poetike, ti tekstet i bën vet. Baj edhe vet, po. Tekstet i bën vet. Si ja bën ato dy pjesë të karakterit, të krijuarit muzikë dhe të qenit në krye të. Unë të lejon kjo të merresh me muzikën më shumë. Të them të drejtën, un kam realizuar edhe një event në Kosovë, atë në Loa për shkak se s'ka në Kosovë nuk ka investim, them drejtën, nuk japin, si thonë, as sponsoras. Është shumë e vështirë. Edhe është unë nga muzika, prandaj u largova. Këtë vit që i bëna një vit e cum, për një dy vite kam bërë 5 videoklipe, të cilët gjitha janë suksesshme, që kam bërë patën deri tani, kanë pas sukseset e veta. Por normalisht në kanalu pak të muzika, folim drejtën, sepse eventi është ngarkesë shumë e madhe dhe është dhunë psikologjike. E kuptoj, muzika do qëtësi. Tani, për ta mbyllur, emri ju ti vërtet? El Samed. El Samed? Senaj. El Samed. Emri bukur, të ka në një kuptim, duhet jetë... është emër arab. E pra, që është arab, ka të qarë sensi, apo se ke ide? Se di, të më drejtë, nëshë. El Samed. E di që ma ka në vend këtë emër, falim derit ku shë ka vu. Emër bukur që në ka, El Samed. E shera parë që bëjë emër në tim publik. E bërë emër publik, El Samedi. Emër bukur që nga... E se e li gjesh emër arti mirës. Mirë, ne e mbyllim më këta podin që kënaqësi që të kisha të shojmë nëse do arrisë të marrësh të klikime dhe vetëm, se është sfidë. Se të kesh emra kaq fort. Unë tani nxjerri material vetëm me datën 20 qershor gjyri klip dhe ta shohim si pritet vëlla. Okej, në rregull, kur 20 qershor e gjyron klipin. Ë, gjyron, kështu që besoj se kapim këtë sezon. Kapim sezonin tjetër, deri atëherë do të bësh dhe këngë tjera. Mirë, u falenderoj El Samedin, Eli G që ishte pjesën e fundit të Octapod.